pjesë e qytetit të Rahovecit, është teqja Sheh Sulejman Halveti, e cila është e formuar që 420 vite, e cila në vitin 1689 ka hyrë në mbrojtjen e shtetit. Saflëkun. Teqja përmban Samhanën, Medanodën, këtu janë paraqitur hilafetnamet. Këtu gjendet guri i cili përmban epitafe në gjuhën romake dhe i cili tregon se rrushi është prodhuar qysh në kohët e vjetra.